Se vazhdojmë këto, po. Këto kanë ardhur me makinë, ki ka ardhur me makinë, unë kam ardhur me një deve, kam një vend. Më të shumë që e gran. Po, valla. Me deve ka. Po, të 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 e kum lidh, apo kupton? Ej, po bismillah zote, pasi na vjen me vetë, a është musliman a shqiptar? Po. Ja, shqiptar. Unë jam shqiptar, po nuk jam si që më thotë Haxhi Baba im, jemi turk, elhamdulillah. Po. Nuk jam do të thonë turk, që jam shqiptar. Do më thonë, kjo është shqiptar me din dhe iman. Po, besoj, E beson Kuranin? Po, Edhe e njeh Tim Shkupin? po, e njoh, A e tim pranon për shok. imam shqiptar va ju? E pranoj, e kam edhe Bravo, mik bravo, shok, bravo. po. Pa të, a që pranon të Tim Shkupin si imam shqiptar va ju? Drejt vllazër. Qërë Zoti, Ali Ahmeti ka pranu burr. Zoti na krijon njerëz. E pastaj na se babën e nonën nuk mundu me zgjidh. Asnjë prej neve, apo? Edhe ato s'na kanë zgjedhur. Edhe ata s'na kanë zgjidh neve. Unë jam shqiptar dhe asgjë tjetër. Bravo. Asgjë tjetër. Do më thonë për pranojshe Tim Shkupin si imam, a? E kom pranu, më të me këto.